Bucinca, pastaj e ndrit Kastrati, Drinor Morini, kapiteni Marsley Cezar Sa. Pa i pare Abdullah njën me të djathën për Marsley. Shala dhe përfundon topin në rjet. Goli pranot Ardi Shala. Një të lovi në zonë ishte edhe Santos aty. Ende nuk djetë sigur se kujt i shënot kjo gol. Shumë njerë Shala dhe me gjasë pas ka prekur Marsley Santos. Ashtë pëzitja shloja, nuk është logaritur. Shumë edhe njerë kompjetër për venda se që ta shpëlluar më mirë. Një tjetër gjuatje! Super gol shënon Ardi Shori nga kjo topi këtyër. E pa mbrojshme për Drilona Jetin. Mjaftë të bukur. Qfare majt, potente edhe njerë tjetër. E pranon topin dhe më pasta e lëshon këtë majt. Të pandalshme. Shijeni edhe njerë tjetër. Lirot pason për Eminin. Arkimi ti nuk e intrenon si duhet. Të shojmë shtylla. Vazhdon aksionin nga çfarë pozite. Fillimisht Arkimi i Eminit nuk ishte fort i sigurt, portieri Bucinca nuk arrin ta përçafoj topin. Më pastaj Santos goditi dhe ja tash kjo mundësi. Iran Junior përballet me portierin Bucinca Junior. E tash ka gol. 1-1 para zonë shifrat. Pasi huqi rastin para prak. Tash shënon për të barazuar në minutën e 34. U kundër përgjigj. Skuadra mysafire shumë këtu dueli me Morinën. U tregua më shpejt brazilianin dhe pati kohën e dur qetësin për ta dërguar topin në rjet. 1-1. Gjithatë është ja mundësia. Njërë tjetër Iran Junior përfiton. Nisët për para Junior. Iran Junior 2-0, 2-1 më fali. I njëti futbolist. Njërë tjetër në të njëtën mënyrë përthuaj se qënë topi në rjetë. Për 4 minuta dhe u gjithë shka skuadra Ulpianës. Pas ati goli Marsley Santos është në zonë, kërkon apsiren Gjuanaj, shka në avërsi të portës. Kjo goditje Arkimi Rezit, rëzek shumë goditja me kokë shtylla. Edhe njërë shojmë këtë goditje me kokë në poshtër ishte. Ja mundësia Iran Junior, djatha e ti, intervenon Bucinca. Goditja tash. Tash vepre më pas. Akcion. Dugagjini është duke bërë. Dresa po thoja që Dugagjini po bën befasi edhe një tjetër gol. Gabim i portierit. Më dhe njerë. Ga qëfar distanse pranon një tjetër gol. Drilona Jeti pa kujdes shumë këtu. Goditje tjetër e shënë edhe njerë këtë gol. Nuk e shre topin. Gjuajtje me të majtën shumë të papërshtash me shënë sësi topi godet fushën disa centit të 16. Nuk ka më kohë shumë. Arkimi rëzekshëm. A ka gol. Ma kohë ishte për pozitja shloje. Por pak të mbyllej me një dram të vërtet. Kjo ndeshi. Edhe njerë tjetër e shojmë. Ishte fillimisht Santos me kokë. Ka këtu duke të ketë qenë më javënsuar Makolli. Në gjithë se kjo është vendim për gjyshtatat edhe ato shtes. Edhe ato rikuperime. E mbyllë tu Bejtullau një pike artë për Fernikelin. Ndërko Ulpiana. Tu bën një gabim jashtëzakonisht të madh përballë skuadrës së fundit, merr vetëm një pikë.